Folët për rritje të pagës minimale, e njëherazi edhe për shifrat të rritje së pagës së mjekve dhe mësuesve, këni thënë dhe më herët, jo sot, por në takime tuajat më parshme, këni thënë që do ketë një rritje gati deri në 20%. Për mjekët dhe infirmierët? Po, për mjekët dhe infirmierët. A mendoni që po kopjoni pak nga programi i ekonomik i Partisë Demokratike, duke qenë se këto janë artikuluar më herët edhe nga Zoti Basha? Faleminderit. Vdekësha unë për ty dhe për Zotin Basha. Jo, dëgjoj, e para punës njëri këtë fjallën në kopje programesh, unë them që ta përjashtoni nga fjallori i komunikimit, sepse është diçka palidhje. Së dyti ka një ndryshim të madh midis kujt e thot dhe kujt e bën. Edhe në rast se marrim për të mirë qenë që bëhet fjalë për një gjë. Së treti, ka dhe një ndryshim më të madh akoma midis rritjes pagës për mjekët dhe infermierët deri në 20% që do ta bëjmë ne. Dhe do t'jetë e shkruar dhe do t'miratohet me ligj në kuvendin e Shqipërisë. Dhe idesë se mund të shkojmë pagat 1.200 euro, se mund të shkojnë subvencionet 150 milion euro për bujqësinë, se mund të shkojnë ku di unë se çfarë 100 këtu, 100 atje, 200 atje, 300 atje, dhe se mund të bëhet dedikos. Jo. Të rrisësh pagat në këto kushte. 20% për mjekët dhe infermierët. Në mënyrë të konsiderueshme dhe për mësuesit. Të rrisësh pagën minimale 300.000. Të heqësh fare atë fitimin dhe të vëshën. Dhe të mbash financat nën kontroll, duke e konsoliduar aspekti makroekonomik të vendit, kjo është qeverisi. Kurse ta hapësh thesin, se po vinë zgjedhjet, duke hapur gojen e duke lëshuar për të gjithë lukët e floririt, është thjesht për të qeshur. Thjesht për të qeshur. Kështu që nuk ka asnjë krahasim, asnjë mundësi krahasimi, sepse i kemi parë. I kemi parë, do më thënë, fati i mirë në këtë rast, për gjithë, është që këta i kemi parë, pra nuk është se janë të paparë. Janë të paparë në mënyrën se si bëjnë sikur nuk i kemi parë, po që ne i kemi parë, janë shalqim e provë. Shku që, bile, këta njërë, sidomos këta, Saliu, Luli, Iliri, Monika janë shalqit provuar disa herë. Dhe në asnjë nga provat nuk kanë dalë të pjekur. Kështu që janë të papjekshëm. Po, edhe një gjë është brenda, besoj që është brenda përgjigjes, pra nuk ka kontradikt në këtë. Ne jemi në një rrugë ku faktikisht sot po ndajmë me njerëzit frute të punës dhe të përpjekjeve të përbashkëta. Po ndajmë frute të punës dhe përpjekjeve të përbashkëta. Janë punë dhe përpjekjeve përbashkët, këto frute. Pra, nuk është një asfalt elektoral, si që është gjithë programi i ashtu quajtur platform i partizë. E pa, ishë asfalt elektoral, është nga ato asfaltet që hideshin në kone Saliut me Daudhe dhe që ju dilte boja në shiu në parë pas fushatës. Ato janë si tramvaj Tiranës, njësoj. Tramvaj Tiranës. Në gjdo sektor një tramvaj. Po ku është tramvaj? Me siguri, po të shkoni tek shqupi, do t'ju tregojnë dhe tramvajin, që bëni kujdes, të merë një maskë në vete.
Po, faleminderit.